Përshëndetje shikues nderuar, ne të nderuar jeni me Arenën Sportive, emision qendror i sportit që i përkushtohet sportit në përgjithësi, sidomos atij vendor. Mirëmbrëma dhe nga unë shikues nderuar, jemi drejtori i drejtë me emisionin qendror të sportit Arena Sportive, një përmbledhje javore asaj se çka ndodhi në sportin vendor, po ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Kam dhënë kënaqësinë që sonte do të jemi edhe unë bashkë me ju, bashkë me kolegun tim Blerim Boniqi, ku do të diskutojmë kryesisht për futbollin vendor, basketbollin, sportin ndërkombëtar do kemi dhe skem dhe shumë gjëra tjera. E për të analizuar gjithë çka me ne, na ka nderuar me prezencën e tyre trajneri i njohur i futbollit zotri Rafet Prekazi. Mirë se erdhët. Mirë se u gjejmë, mirëmbrëma. Me ne në studio është edhe kolegu jon, komentatori i njohur i futbollit Anden Lokaj. Anden, mirë se erdhë. Mirëmbrëma. Por sonte nuk do të fillojmë me futbollin, do të fillojmë me një lajm shumë të mirë që na vjen nga Rumania, nga handbolli, ku handbollistët e Kosovës arritën që ta mposhtin Rumaninë me rezultat 30-25, një rezultat fantastik i handbolistëve tanë, një loj e mrekullueshme e tyre, dhe do të thot tani janë në rrugë të mirë për të arritur edhe në kampionatin evropian. Vlen të përmendet që kjo është e fitoria e parë e kombëtarës së Kosovës në handball në udhëtim, do të thot fitoria e parë prej që kanë filluar kualifikimet e kampionatit evropian, i cilin bëhet në janar të vitit 2022. Do të kemi disa pamje nga fundi i kësaj ndeshje, të cilat ftoj regjin të shohim bashk. Dhe pastaj kemi edhe dy deklarata, ja, dhe këto pamje të kësaj ndeshje për të cilën nuk ka besuar askush që Kosova do të arrit të fitoj këtë ndeshje, e gëzimi i këtyre handbollistëve, pa dyshim se merita të mëdha kanë krerët e Federatës e Handbollit të Kosovës, Eugen Saracini, pastaj edhe sekretari për gjithshëm Izet Gjinovci, por merita ka edhe përzgjedhësi i Kosovës në handboll tani Bujar Qerimi, i cili një kohë ishte edhe vetë handbollist, na kujtohet dhe ishte javën e kaluar edhe mysafir i këtij emisioni. Me këtë fitore, tani Kosova gjendet në pozitën e dytë në grupin 8, para vetës ka superfuqin Suedin, ndërsa pas vetës lën Rumaninë dhe Malin e Zi. Do të thotë një kombëtare, një përzgjedhje e handbollistëve të Kosovës, të cilët luajnë edhe në përvende të ndryshme në Evropë, dhe një kombinim i këtyre vjen deri te rezultati, edhe kjo është edhe tabela e klasifikimit, Suedia e para, Kosova është e dyta, e treta është Rumania dhe Mali Zi i katërti. Kosova deri më tani ka 6, Suedia më falni ka 6 pikë, Kosova dhe Rumania kanë nga 2 pikë dhe Mali nga 3 Zi ka 3 pikë, më falni, dhe Mali Zi. Emocion normalisht për këtë rezultat i cili është arritur. Do të thotë Kosova tani do të përballet në dy ndeshjet e radhës kundër Suedis, favorite, dhe Malit të Zi, ndoshta ndeshja më domethënë se e kësaj kombëtare të handbollit me Malin e Zi, dhe mundësisht ndoshta që handbollistët e Kosovës do ta mposhtin Malin e Zi, atëherë do të jenë ngjasat e mëdha që të kualifikohen për kampionat evropian. Mirë, po për këtë do të shohim. Kemi dy deklarata më njëherë pas ndeshjes. Të kthehemi me bisedën në studio, ndjekim bashkë dy deklaratat ekskluzive të dërguara nga selektori Bujar Qerimi, si dhe sekretari i Federatës e Handbollit, zotri Izet Gjinovci. Shqyrzarasin të falenderoj shumë Izet Gjinovcin për këto deklarata që na i ka dërguar pak para emisionit. Loja e Santit ka qenë loja fantastike. Sidomos loj me men, me kurajsh, me motivacion tepër të madh. Lojtarët e kanë tregu vetë vetën që pikën që kemi fitu të mërkurën në Prishtinë, është jashtëzakonisht e meritueshme, e sot e kanë vullos atë fatë edhe atë dëshirë, luftën që e kanë bë, kështu që krejt është e meritueshme. Mirë po, tash për tash, handbolli i Kosovës vetëm është u hecë para, mirë po një hap mas një hapi, kështu që besoj që do të profitojmë për rastit me festu këtë fitore, e mandej do të mundohem me mendu për lojën e radhës, e loja e radhës është me Malin e Zi, kështu që do të pregaditemi, do të mundohemi me çdo kusht fitore, e shofim si do tjetë rezultati i lojës. Mirë po është pak herët për me mendu ata. Në mende mendojmë, mirë po me pregadisim ma vonë, kemi rastin për me festu edhe një.
deklarata më njerë pas ndeshës se bujarqerimit. Kemi edhe një deklarat tjetër? Ashtu si që parlendruam edhe më herë, deklaratën nga sekretari i përgjithshëm i Federatës së Handbollit të Kosovës, zotë Rizet Gjinofti, cili luajti edhe rolin e gazetarit dhe videokameramanit. E falenderoj shumë, padyshim, ishte një kontribut i tij. Pa tjetër që po, ndjekim bashkë në vazhdim deklaratën e tij. Sonte kombëtarja e Kosovës këtu në Bukuresht, në Bukureshtin që edhe rilindasi të shqiptare ka ndasht, shkroi historinë më të re të handbollit të Kosovës. Sepse me këtë fitore, sonte të madhe djelmoshave tonë, cilët dhanë maksimumin dhe ishin vërtet për lavdat, cilët luajtën me zemër, me nxjerri, por edhe me lojë të bukur, treguan se handbolli i Kosovës shkon përpara. Ne tani i kemi shancat shumë reale të kualifikohemi në kampionatin Europian 2022, na duhet fitoria e sigur ndaj Molizi, sepse me barazim kemi gjasa mirë, për fitoria është e sigur. Prandaj, vetëm fitoria ndaj Molizi me 28 prill na siguron të 100% kampionatin Europian që besoj do ta bojna. Prandaj edhe njëherë urime Kosovë, urime Federatës të Handbollit Kosovës, urime të gjithë handbolldarëve dhe mas shumëti atyre që sonte vërtet në vonë krenar, handbollistët ishin luan vërtet. Pa dyshim një ekskluzivitet i Radio Televizionit Kosovës, falenderoj edhe njerë, shfrytëzoj rastin për ta falendëruar Rizet Gjinofcin për deklaratën, por edhe bujarqerimin. Do të flasim shkurt për këtë rezultat. Rafet e di që e për cilë jo vetëm futbolin, por edhe sport e tjera. Çfarë do të thotë për Kosovën kjo rezultat? Po, shumë sport e për cilë që shpe feminist, por mendoj që rezultat që në bon krenar, gjithë neve në Kosovë, dhe të fakti që mu një kundrështar të fort, më ndi e ta datë më duket 28 prill edhe një ndeshje e Malinezi, kjo është në përgjithsi për sportin e Kosovës një punë jashtëzakonisht e madhe. Une vetë personalisht, pa unisë për Prishtinë, 10 minutat e fundi s'ku mujtë mi për cjellë, e ku më për cjellë lojen, më kanë lomë për shtypje dhe shfrytëzoj rastin, që uroj gjithë aty mjë lojtarve, krejtë federatës, gjithë Kosovës, këtë ndeshë se me të vërtet kjo banë peshëm. Një honë të madhe në mediat evropiane botërore ka është pasqyruar edhe ky rezultat i kombëtarës së Kosovës. Për ata që nuk e dinë, na ndinë ne kemi tifoz të flakt të handbollit pas futbollit, kështu që e di që me shumë emocion e ka përcjell edhe e ka prit këtë fitore të kombëtarës tonë. Po, pa dyshim që është sport që i thonë i burrave bashkë me futbollin ky, ka kontakte shumë dhe për mos me rajt, ka qenë befasi këtë rezultat për mu. Pasi që ende jemi një farë faze të themelimit një kombëtare shumë më serioze, duke që jemi në rrugë të mbarë dhe të shumë me malin e zi që ka të ndodhë. Po, pritet me padrejme ajo ndeshje? Të këshim pas publik, ishkon shumë a mirë, po nuk ka këto rrethana, shumë që do të tentojmë pandimin e tyre. Po, tani do të kalujmë të futbol. Po. Dhe pa dyshim që këtë pjesë do ta nisim me ndeshjen derbin e kësaj xhiroje Ballkani Drita, një ndeshje të cilën gjithë kemi pritur më shumë, por që përfundoi baras pa gola 0-0. Ndeshje kënë mes të dy skuadrave të cilat po e kërkojnë me duaj mos titullin e kampionit, do ndjekim bashkë kronikën e përgatitur nga Skëfter Blakaj dhe rikthehemi sërish në studio. Ndeshja kryesore kësaj xhiroje në mes të Ballkanit dhe Dritës përfundoi pa fitues dhe pa gola. Faktikisht ndeshje më e dobët kogja moti nuk është zhvilluar në për stadiumet e Kosovës. Rëndësia e këtij takimi bëri që të dyja ekipet të qasin lojës me rezerva të mëdha të koncentruara kryesisht në fazën defanzive. Disa gjysmë raste i regjistruam në të dyja anët, mirë po në asnjë moment nuk u testuam portierët e dy skuadrave. Rastin më të mirë pati Mirlin Daku në minutën e 79, kur nga kjo pozitë gjuan plogësht dhe e qëllon njërin prej mbrojtësve të ekipit Mysafir. Në minutën e 80, Ballkani mbetet me 10 lojtarë në fushë, kur Egzon Sinani përjashtohet nga loja pas kësaj ndërhyrje ndaj Haxhi Musës, por Drita nuk arriti ta shfrytëzoj e përsin numerike në fushë. Kjo ishte e tërë asaj përket derbi të shumë pritur mes të parit dhe të dytit në tabelin e Superligës, që përfundoi 0-0 dhe më së shumti shkoi në favor të Prishtinës.
Më rikthyer në studio, një ndeshje që është pritur me padurim për të parë se cila është fuqia, forca e dritës për edhe Ballkanit. Megjithatë, një rezultat që i kënaq më duket të dyja palët, Rafet. Unë isha sot Ballkan dhe pajtona me konkludim e ju, sepse lam për shtypja si soja, dhe pse futbol nuk ka ashtu, zbesoj asë që ekziston, asë të drita, asë të Ballkani. Një ndeshje ku shumë minuta kanë kalu, shumë pjesë e lojës edhe nuk ki nevoj shumë me analizu kur nuk kam pas reagime asë portieri Ballkanit, asë i dritës. Sa i përket vetë lojës aty në fushë, mendoj që ka pas shumë lojë individuale. Drita vendosja e lojtarve ka qenë, mendoj, e mirë, sepse qëllimi ka qenë me siguri me fitu ndeshën, po ajo numër një ka qenë që dalin pa mposhtur. Edhe realisht, ato që ka kum pa, jenë konë shumë blokum lojtartë, ansor. Edhe mëndej dy mbrojtës të Ballkanit jenë konë blokum, i ka bloku drita në mënyrë perfekte taktikisht. Vetë faktit që përshamull një daku, gërshënus nuk ka mujtë më ardhen, shpesh në raste, dhe kjo më u konën një farë mënyrë analiza lojës kësaj ndeshës. Rasti ka qenë kur lojtarët është normalin kësi loj, i lëshon koncentrimi se se vjen deri të lodhe, pas një 90 minut ka qenë një rast, një akcion, një zakonisht i mirë, por atër ishte Ballkani me një lojtar mongu, ishte një akcion, një zakonisht i mirë, nëse mund, diçka me gjithë mirë për këti derbit, edhe ka qenë goditja lojtari dritës, jashtë zakonisht i mirë, edhe reagimi mbrojtja e goditjes për këti portierit. Është interesant me dhënë që këto ndeshje e kanë peshën më të madhe se tjerët, sepse dohet që do të popli njëri pej tjetërit, këto janë 4-5 pika për dritën këtë rast, kurse ka upë ndeshjen. Po që kam po abevasu, pak shraste një Ballkan, i cili njëhet që 2 vite që bënë shumë raste, ka lojtarë jashtëzakonisht kvalitativ. Mirë po këto kretë kanë qenë blokum për lojtarëve ekipës dritës. Ja thash këto ansortin konë blokum jashtëzakonisht mirë, edhe pse fusha e Ballkanit nuk lejon me konë topi shumë poshtë teknikisht, mirë po edhe lojtarë, sidomos dy këta me sfushorë qëndror, Namani edhe Shabani kanë qenë jashtëzakonisht me detyrë është fjala, nuk ka pas bukur diçka për synin e publikut. Rëndësia e lojës e bën vetëm, unë personalisht kum prit me pas pak më shumë raste ose sido që të jetë, mendimi im është për këtë ndeshje që ndoshta ka qenë mëkat, jeke këtë mas vazhdimit të rastin, mëkat për futbolin edhe për ekipe ka qenë njona me hup, ose të kundër të njona me fitu ndeshën. Mendoj që ato që ka kum pa në fushë edhe që ka u bo, është jashtëzakonisht rar rezultati barabartë. Pra po thëmë, jeke këtë rastin e fundit, kur edhe shprej e portieri i Ballkanit dhe e pështoj prej humbjes. Por realisht ato që ka kanë tregu lojtarë në fush, mendoj që rezultati realisht barës. Po, Andin, si e ke pa këtë duel? Me tonë drejtën kom prit që kom e ndodhë një rezultat e tilë, sepse gjdo dytë në ditë po zhvillohet loj. Edhe në Evropë po e shohim gjdo dyta ditë e treta ditë është javë tjetër. Kur kemi parasysh edhe fushën, duke i marrë parasysh krejtë rrethana të tjera, po të kështë qenë këndeshe dilën, me siguri se të kështë qenë ndryshe. Por, sa i përket 90 minutëshit, mendoj që ka përgatitur mjaft mirë taktikisht Nuhi. Ka ditë që ka deshte, kjo është qëllimi pra i ti. Mos dalë Homs nga kjo takim. Por, du të pas mirë kuptim edhe për futbolistet, nga se nuk janë robot, po i shojmë edhe në skenin evropiane, që po lodhen, sepse përshkak orarit, përshkak kampionatit evropian dhe përshkak pandemis, pak sa mjegull janë bërë edhe këto gjirot e futbolit, po ikin madje shumë ndeshje, nuk e di, mund e kam qatë përshtypje, disi si mjegull për zhvillohen, nuk po munden trajnerët, ndoshta nuk e kanë edhe kohën e mjaftushme 48 orë që të analizojnë kundërshtarin e radhës. Plus tash e kemi pasoi këto ndeshje edhe shpeshta edhe pasoi edhe oscilimeve të ekipeve. Po definitivisht, definitivisht. Për shembull në 3 xhirot e fundit, në secilën ndeshje kemi pas lëndime. Nëse ju kujtohet, në 3 xhirot e fundit edhe kjo normalisht shkakton të lashë shumë për trajnerët.
apo menaxherët, siç po i thonë, që të përgatisin ndeshjen sa më mirë, pra ndeshje pas ndeshje. Nuk di sa bajtohet Rafeti me këtë konkludim, po. Po jo, mendoj se kjo është evidente, mund më ndodh, mirë, po realiteti është që kres skuadrat janë me kushte të njëjta. Nuk ka dalim, për shembull një skuadër me pushu. Ekziston kjo, për shembull prej sodit që këto ndeshjet, skuadrat tjera që kanë më lidhë mërkurën edhe për kupi shtohet plus, ndërsa mund skuadrat tjetër me pas këtë mesjavën pushim. Mirë po realisht jenë kushtet, edhe pse që një vjetë Kosova veç ka fillu ekipat me ju përshtat kësaj, për hirë pandemis, kur kemi pas pauzën, më ndej deshës, deshës, është dash me lujtë si kur Liga Evropës, Shampion, Liga Kampionve, gjithë të mërkurit dile. Po. Por, pajtona me mendimin e Andinit ekziston ajo te lojtarë sepse po bazon në faktin që para 3 ditëve drita shënoi 6 herë kundër Arbriz, dihet që Arbnori edhe ai det jetë shumë defanziv. Po, përshtatshëm edhe ai pa përshtatshëm. Po, defanziv i sakt. Po, u takova me disa lojtarë edhe bisedova, u ankoheshin disa lëndime. Fusha? Andikon? Unë parën e... Sintetike është normalisht. Ndikon plus asaj që nuk është e nivellit Unë e parën e duhet jetë. Isha sot në këtë ndeshje Ballkan atje dhe u futa në fush. Realisht nuk më ka pëlqyer fusha për me kohë një ndeshje shumë kualitative, sepse në atë fush shpesh shotopi ma te për nërë, se port, nuk mujnë lojtarët bashkë me tregu kualitetet që kanë. Ka shumë elemente, mi po kushtet janë kështu, edhe pëse në këtë fush Ballkani ka tregu një vjetë, dy jarë zakonisht lojnat mira. Por, po thonë për kësi derbi ka pas në pranimin shumë doftat lojtarëve, pasime shumë dofta. Unë mendoj ata që kanë luajtur futboll e kuptojnë që është vështirë topi në erë, me bu pasime precize, duhet topi me qarkullu më tepër në përbari. Kushtet janë kësisoje, si do që tjetë, mendoj që taktikisht ka qenë jashtëzakonisht mirë, drita e vendosën. Pra, po thonë unë mendoj që asë njëna se ka meritu po jek në prej ati rastit fundit, po, sepse portierja për me pështu po, po. Ekipën e saj. Me këto raste që kanë qenë, në mendoj rezultatë është real, barazim, sepse asë njona se ka meritu me fitu, po asë se kanë meritu asë njona me angazhimin që kanë pas me upëndesh. Përmendëm edhe më herët, deri më tani dihet që Ballkani është skuadra me sulmin më të mirë në kampionatin, përmendja dhe Andini që në gjirën e kaluar ka shënuar plus 6 gole, andaj Arbëris. Ky rezultat pa gola patyshim që është shumë pak i pritur dhe i dashur nga dashamirës e futbollit. A mendon që në këtë ndeshje ka dështu sulmi i Ballkanit, po them ndoshta në krye me Milin Dakun apo po dihet forca e Ballkanit ka qenë në nivel në mbrojtje. Dihet forca e Ballkanit këtë rast me dritën, dihet edhe forca dritës. Ne e njohim Kosovë ekipet jashtëzakonisht mirë. Ju thash edhe në fillim, kanë qenë bllokuar jashtëzakonisht pjesa majtë edhe djathtë krahët. Krahët dhe të kjo ndeshe, një thash për shambull që është jashtë zakonisht i rizik shumë në djatë, nuk dija ka mujtë mi bëtë dy krosime sot. Kuptohet që këto je ka pa mundësu ajzeraj, ku përcelojnë, mëndej a i mbrojtë si majtë i dritës, pjesën e parë, nonën e majtë ka qenë thjesht i pakalushëm ditën e sotit. Blaksori mund të këtë jeshtë. Blaksori, po. Pa. Do të të vendosja lejtare nuk i ka leju Ballkanit, me bo një akcion ndërtum, sepse ka qenë edhe fusha edhe loja shumë luftarake. Ka pas. Po prap e dhëmë, mendimi personal është që këndë dëshirë lojtarë të në mundu ma te për individualisë. Ka pas shumë pak bashkëpunim mes lojtarëve. Dhe Dakut në fundeshës dikun aty një kalabalëk lojtarë, sepse është i fort me mbrojt topin, ka kërku një gol, mirë po Daku, ku është i rrezikshëm që e dim, nuk ka pas asnjë krosim nga ana, asë majta, asë djatha, vet fakti tregon që drita në këtë lojë ka qenë. Rast, ky ishte ai rasti kur ishte gjysmë rast ndoshta të themi pas kalimit nga ana e djathtë e Krasniqit. Ajo që e thash Bleki se vret nuk ka pas ritëm të lartë kjo ndeshje dhe unë mendoj personalisht se kjo pak lodhja ka, jo pak, po shumë, po ndikon lodhja
me këtë ngarkesë të madhe të ambient të dhe rezultati mungesës trajnerëve profesionistë kondicional të ekipet tona. Po ajo është një temë kryesisht tjetër, ajo duhet të analizohet prej javës parë deri në fundit. Kjo edicion shkoi kështu që shkoi me këtë të rrethana, për edicionin tashëm klubi duhet të mendojnë që të bëjnë terrenet natyrale, nga se futbolli kualitativ në këto terrene është i pamundshëm. Këto terrene të këto fusha do të kemi tani kronikën e ndeshjes Gjilani Trepça 89, një ndeshje në të cilën debuton Ismet Munishi. Ish trajner i Dritës, pastaj edhe i Ballkanit, tani është trajner i Gjilanit. Edhe aty fusha nuk është e përshtatshme për lojë, kam përcjellur këtë ndeshje, fitohet takimi 2-1, një debutim i suksesshëm i Ismet Munishi. Ta shojmë kronikën, pastaj të rikthehemi në studio. Gjilani ka shënuar fitore 2-1 ndaj Trepçës 89 në ndeshjen e parë të trajnerit të ri Ismet Munishit. Vendasit startuan në mënyrë fenomenale duke kaluar në epërsi në minutën e dytë me këtë super gol të Gerhard Prognit nga goditja e dënimit. Arbnor Muja rrezikoi i pari për mysafirët nga Mitrovica me këtë goditje. Useini tentoi me kokë për Vendasit pas këtij korneri në minutën e 21. Tre minuta pas fillimit të pjesës së dytë, Gjilani e dyvizhoi përsin pas një debotimi të bukur nga Qyrbja dhe goditjes së saktë të Prognit, që realizoi golin e tij të dytë në këtë ndeshje dhe të pestin këtë edicion. Kjo dyshe rrezikoi edhe një herë në minutën e 81, mirë po këtë herë Progni asistoi te Qyrbja që reagoi dobët duke quajtur mbi port. Shtat minuta para fundit të ndeshjes, Sedat Berisha shënoi pas kësaj ndërprerje për ta regjistruar rezultatin final. Gjilani 2, Trepça 89-1. E kam shikuar këtë ndeshje dhe kam fituar për shtypin që Trepça po të ishte më me ngulm, po ta kërkonte rezultatin, do të arrinte të barazonte në 2-2 kundër Gjilanit, i cili skuadër luajti mirë në pjesën e parë dhe deri në një pjesë të pjesës së dytë, megjithatë pjesën tjetër nuk e dominoi Trepça, megjithatë pati shumë raste, andaj edhe goli ishte shumë i merituar Trepçës 89. Një trajner i ri shkon Bilbil Sokoli, vjen Ismet Munishi. Po futbol, sport, përgjithësi. Edhe përgjithësi nuk duhet të thuash kur, nga se ndodh, edhe nuk duhet t'i japësh klubeve dhe ekipeve tjera vijat kuqe. Jo, ajo është sport. Nuk është sportive. Por mendoj që një Gjilan, cili nuk ka pas kohë në fundit rezultate pozitive, po është një legjë t'i si është sportist, i cili nuk shkruhet në libra, as diku në legjë. Pas tyve shumë të them dështimeve, normal që duhet më arë një rezultat pozitiv, edhe kur bëhet drimi trenerëve, shpesh ndodhë sport që ajo ndeshe, shumicën e rasteve ka ndodhë. Por ma tepër në këtë ndeshe nuk kisha bisedu, sepse ju e thatë, vetëm këto që kom pa në TV, tash, sepse s'kom pas rastin me pa dhe nuk muj vetit mja pa të luks me analizu diçka që se kom përcjellë. Mirë po, të analizojmë Gjilanin si ekip pretendent për titullin e kampionit, tani kanë mbetur në pozitin e 4 dhe shumë largë ekipeve që pretendojnë për kampion. Ka pas ekipën me provë, vjetë ka qenë edhe pjesëmarrës në Evropë, kualitar shumë e përvoj. Mirë po mendoj që te Gjilani ka qenë, nëse është ai problem futbol, është që ka rame një skuadër për kupë të ligës dytë. Edhe mund ndikon të ekipi, sepse këto e në ekipe që investojnë për me ju në Evropë, më ndaj një rezultat negativ dyti mo, aty është fështirë me u këty me ju
në vale me këto tri skuadrat, sepse kundërshtari e shfrytëzon, merë rastin e Prishtinës, e cila dhe ndeshje më tepër nuk hub, edhe Gjilani është i vetëdijshëm, edhe treneri që ka qenë më parë, ka jep deklaratën reale, nëse se më poshtë atë kundërshtarin më erë, dy kundërshtarët, mu i marë në pozitë edhe me luftu për mbijetesë, sepse ligat e na janë da tri skuadrat që luftojnë për Evropë, ndërca skuadrat tjera, realisht nuk kanë asgjë të sigurt. Tash edhe ekipin me motivu është jashtëzakonisht shumë një ekipe cila veç i ka hub gjitha gjasat për me hyrë në Evropë, është realisht... Duke pas parasysh edhe përvojën e madhe të futbolistëve të cileve ju duhet një motiv ekstra, ekstra... Po jesë për të si që e kuptan këto. Këto janë problemet për çdo kushtimisht trener shkon aty, sepse ata... Sa mendon që ka me ndiku angazhimi i Svetmonishit në lojën që është vëllën Ballkani? Po nuk dyshoj, as trenerin që ka qenë, as të treneri, as të këtë treneri, sepse ne jemi kolegë. Mirë po vynjë, se cili trener pa ko marë të filozofia e ati që a i mendon. Mendoj ta shu ko shumë e shkurt, e ta edhe andini, gjdo tre ditë, që ka du është ti me bostë të rivitje me ata lojtarë. Mirë po ne i njofim, edhe është fjalla për një ekip mjaftë cilësore dhe ekip me përvoj. Po bleke që edhe ata lojtarët është pak pa fështirë me i motivu në aspektin sportivë, aty dhjetë që sporti tash lujnë lojtarët për lekë dhe lekë është motivi. Po sa komun e një ori, sepse njëve dhe presidentin të gjilojnë nuk është problem ekonomia në pytje. Finansat. Finansat, sa është problem aty? Dhe është zoti që edhe klubet tjera. Mandej, kur këto s'ka probleme, mundu me folë për një analizë këto bleke që edhe pajtona, kështu duhet me bo edhe analizën për skuadra. Që të kone ka befasur realisht Gjilani me këtë rezultat. Gjithë kam mendu që, sepse në tem kushtimisht, para 7-8 lojve, Prishtina ka qenë nërë Gjilani dhe Gjilani ka qenë me këtë dyshen me luftu për Evropë. Tash kam bëjt veqëm këtë treshe dhe pse realisht ka akoma ndeshje, në 10-11 ndeshje, mu në futbol, gjithë që ka me ndohë. Por... Do tjetë, në javë në ashme do të shrihet Gjilani që ka do të bëjë. Nëse në Porsche Prishtinë në Gjilani, më ndoj që përsëri do të futet për këtë vendin e dytë nga se varet kush e fiton kupën. Nëse fiton dikush kupën për këtyre tretë parave, atër i lirohet një vend. E nuk ditë në futbol. Ismet Munishe e ka njohë skuadrën e Gjilanit sa ka qenë në Balkan, sepse është përballur me të. Nuk ka pas çka të e ka njohë shumë mirë, nga se e dim edhe atë rezultatin. 4-0. Një motiv aty kanë qenë, ka aty veçka qenë para përgatitje për ta larguar ajo dihet. Po ka gabu për mendimin e Ballkanit shumë që e ka larguar, kam thënë edhe më herët, pasi që ka treguar futbollin më atraktiv në Kosovë, këtë sezon do ta përfundoj kështu siç do ta përfundoj sepse në vjet e gjys ka kontratë. Besoj që me disa përforcime edicionin e arshëm Gjilani do të jetë me Ismetin, kandidati kryesor për titull. A mendon që po? Sepse po luaj futbollin, po. Jo, unë dashka një pyetje ta bëj për Ismet Munishin, do të mund ta vazhdoj në vjet e gjys Ismet Munishin. Unë besoj që po. Besoj që po, besoj që po sepse duke u bazuar edhe në ato gjërat nuk merr na jo, nuk do të shkoj kur, jo. Ato janë jemi vend i vogël kalusen. Me interes tani për Gjilanin është klubi. Edhe besoj që Ismeti me bashkë me Agimin Maliqin Dimsin e vetë që njënë shumë mirë, kanë bërë një sistem të lojës tyre, i cili është bajagi atraktiv për futbolin tonë. Nuk kemi pa, shpesh, Rafeti e ka pas me 89 që në atraktiv kërë ka ullheq, edhe Ismeti. Shumicën e kemi të trenerave edhe lojve që kemi pa futbolin tonë, kjo dihet me vitet të tëra, shumë defanziv, monoton, pak atraktivitet, normalisht që kjo ka shumë me rëndësi për futbolin tonë që të kemi trener si Ismeti edhe tjerë, jo veç Ismetin. Do të shohim, do të jetë interesant ballafaqimi. Nëse e mposhtë Prishtinën, Gjilani, jo në ashme, pasi që tani është kret një freski tjetër aty, atëherë unë prapë mendoj që... Disponimi është kret tjetër aty. Po, mund të hy tani në sërit fitoreve, skuadra e Gjilanit, pasi që janë shohim 33 pikë në lojë, 33 pikë janë të mëdha. E kemi edhe një rast, një offside, i cili ishte i dyshim ishte apo nuk ishte, po. Po. Nëse dëshiron trajneri ta komentoj dhe ta shohim. Shohim rastin të cilin e kemi përzgjedhur, ndoshta nuk është edhe pozicion jashtë loje, tani të shohim në të përsëritur. Reagon atje trajneri Ismet Munishi, Gent Snuza është aty,
Po, po. Të dy kanë qenë analistë radio televizionit Kosovës në kampionatin botror në 2018-ën. Por sërri e Paskal dhe Shugenca, jo? Po. Paskal nisë në barë. Shkojmë, kjo është momenti. Për mendimin tim nuk duket që ka pozitja shtu e këto. Nashta dhe pas, shtirë, shtirë. Jo, fillimisht... Me varë, ndoshta do të kuptoj ma jemi po shiet. Ma ja avancu më shtetari i Gjilani. Shiet. Rafet, s'kem nevoj me komentu, apo? Unë me ndaj nuk diskutoa, sepse së shkande, është gjirimi kretë. Problem, po, shiqem kështu si me qenë tribunë, ma te për është se që nuk është. Po, po. Për ata, për reagimin e... Po shohim edhe në Evropë me kreta të kamera dhe po gabur. Pozita i smetin nuk ka qene t'il për t'a parë më mirë atë pozicionin e litarit të ti, ku ishte... Që këtu, këtu nuk po vrejet që është. Po pas ta i duket... Ja, kjo moment. Duket se është me avancum litarit Gjilanit. Po, po, po. Shijet shumë mirë. Po. Shto që ishte kjo një rast prej kësaj ndeshje, cilën e fiton me dy gola të Prognit, fiton Gjilani dhe vjen të derit e rezultati pozitiv. Qfarë do t'jetë e ardhme janë do të shojmë, pa të shimë nga se ka shumë ndeshje. Me njëre po një, një tandem, blerim fal, po. Qyrbja me Prognin. Do me thotën, përveç golave që ka shumë nuk, dytë kam qenë pjesëmarrës në këto aksione. Do të shojmë edhe jo vënashme me Prishtinë, a do të apërdorë këtë tandem për sëri. Shumë i rezikshëm progni nga gjujtë e të lirë. Edhe Shqyrbi është letarë, cilin e kemi po. Mirë, do kalorim tani në ndeshjen tjetër të dy skuadrave të cilat rezikojnë në rënjën nga elita, bëhet fjallë për ndeshjen Drinica Arbëria e cila përfundoj baraz 1-1. Do të shojmë pas pak. Do të shojmë pas pak ndeshin. Është një problem teknik, cilë nga përcjell në këto transmitimet të drejt për drejta në këto emisione sportive. Shkojmë me Feronikelin. Feronikeli arin të amposht Prishtinën me rezultat 2-0. Feronikelia ka ndërprer Prishtinës serin prej 18 ndeshjeve pa humbje duke mposhtur në Drenas me rezultat 2-0. Madje ekipi Prishtinës që është futur në sinorin pranverorë si skuadra me formën më të mirë, në këtë ndeshje e tregoj një fytyr krejtësisht tjetër. Vendasit rezikuan seriozisht në minutën e 10 me Marko Simonovskin, i cili i vetëm përball Hagjos gjuan jashtë. 15 minuta më vonë, Feronikti tenton golin për mes ti korneri, por portieri Egland Hagjo reagon mirë duke grushtuar topin. Prishtina e regjistroj rastin e parë në minutën e 32, kur pas ti deportimit të Besnik Krasniqit, topi bje në këmbët e Zhilovës që gjuan drejt në portierin Smakiqi. Vendasit godasin në momentin më të mirë, në minutën e fundit të pjesës e parë, Simonovski reagon më së shpejti në zonë për të shënuar për 1-0. Feronikelia dyfishoje përsi në minutën e 74 nga penaltia. Një vendim skajshmërisht i dyshim nga gjyqtari Gramos Shala pas këti rëzimi të Marko Simonovskit. Macedoni vetë merr përgjegjësinë dhe shënon për 2-0. Pas minuta para fundit të ndeshjes, edhe Prishtina kërkoi penalti pas rrëzimit të Mankendas në zonë. Por gjyqtari e ndëshkoi futbollistin mysafir për simulim. Dhe në minutën e 6 të kohës shtesë, Prishtina pati rast së paku të shënoj një gol, kur Endrit Krasniqi e gjen Abazin në zonë me këtë pasim fenomenal, por Abazi gjuan plogësht.
Pasëris pozitive, Prishtina pësoj humbje në Drenas ndaj Fironikilit me rezultat 2-0, që janë ndërpreu serin prej 18 ndeshjeve pa humbje. Zoti Prekazi, a më syri Prishtina në këtë duel pak më e relaksuar se do të afitoj edhe këtë ndeshje me lehtësi, por që nuk ndodhi ashtu? Prishtina këtë ndeshje ka humbë, sepse futbol, disa statistike jo që jetoni, statistikat ekzistojnë për më thy. Por ka ardhën të një Feronikë i cili ka qenë pozit jashtëzakonisht vështirë në tabelë. Edhe për hir të vërtetës, Prishtina ndeshjet e fundit ka luajt edhe bukur edhe ka pas rezultate. Tash nuk di sa, 7, 8, 10, ku e di, po mendoj për ndeshjet bukura. Edhe në farë mënyre Prishtina ka ardhë te loja. Ka lojë, ka ardhë shmëri te Prishtina, bën edhe raste. Edhe jo rastësisht ka ardhën këtu ku është tash edhe konkurent për titull. Por këtë ndeshje me Veronikën mendoj që dëshira, lufta e lojtarëve, pozitën që është ka Veronikën tabelë, mendoj që kjo ka qenë një prej elementeve të fitores, sepse edhe pasi që mbyll kartonin e kuq lojtari Veronikën, aq mirë në mbyll taktikisht dhe në mundu me kundërsun me që arritën më shënu edhe me një lojtar ma pak gollin e dytë. Thjesht mund për Prishtinën që normal futbol me pas pak kramje për aty lojve të mira, mu me thonë realisht një ndesh, një dit e Prishtinës jo e mirë. S'mu me thonë e dopt, sepse nuk ka qenë Prishtina e dopt, por jo si kur ndeshet e kaluara. Ndërsa Veronikë li angazhimin, ato që edhash edhe taktikisht pak umbrojtën, nuk ka shku me reziku shumë, duke e di që ka lojtarën e shpet me ndurimin, e atë këtë lojtari që shumë e gollin. Simonovski. Simonovski, i arriti që më ardhen me lojë individuale, pëse ishim e lojtarë më pak, edhe nxeri penaltin këtë lojtari. Simonovski edhe normal. Mendoj që angazhimi, lufta, dëshira, jashtëzakonisht e madhe e Feroniklit i ka prut tek rezultat pozitiv. Edhe gabime në fazën e mbrojtjes të Prishtinës. Kuptohet. Ajo kuptohet se nuk ka luajë diçka kush e di. Pam golin e parë kur nuk umbulua nga asnjë lojtar i mbrojtjes e futbollisti i Feroniklit. Po këto më dhan për Prishtinën. Ka pas disa lëshime që si ka pas ndeshjen e kaluara, shumë ndeshje Prishtina ka luajtë mirë, edhe këtë ndeshje me disa gabime që jo e ca këtë individuale edhe lufta. Por realisht taktikisht edhe u mbyll mirë te 1-0 Feronikli sepse Feronikli ka qenë shumë me rëndësi mos me u bëndeshin. Po është për çdo respekt për Feroniklin me një Prishtinë u dhesh 1-0 dhe vjen situatë me shënu edhe golin e dytë, do të thotë me plot merit dhe dëshira jashtëzakonisht e madhe Feronikli lojtar dhe angazhimin që e kanë bën mendoj që kjo ka qenë dhuratë për lojtar 3 pikësh ndaj Prishtinës. Po, shkojmë me tutje, më bëjmë me dije regjia që janë ato skema programore. Mendoj që Prishtina pak lodhje kanë di ose po kalkulon trajneri para ndeshjes të kupës, ka kalkulu, ose edhe kanë hi duke në shmu pak kundërshtarën, sepse pas atyre ndeshjeve ashtë të mira, të luat ashtë dopt. Me gjithë atë që që përmeni dhe prekazi, pas 1-0, Feronikeli dihet, mbrohet më së miri në Kosovë, për atë kemi një dallim shumë interesant këtu në tabelë. Për shembull Feronikeli është përfundi 3-89, 3-89 ka minus 7 gol diferencë, Feronikeli ka plus 7, plus edhe ka një pikë më pak. Do thotë kjo më së miri tregon sepse Kosovë skuadrat nuk kanë shumë dallime të mëdha në cilësi. Kjo tregon më së miri se sa lund mshelt Feronikeli me durën është fjala. Një futboll i cili normalisht nuk ishte aplikuar nga sekretari Ramadani sa ishte pjesë e skuadrës së Feronikelit. Është interesant, po. Po është një interesant pjesë të lojës. Fal, po, një sekondë. Okej, okej. Nuk bajtona këtu andin sepse te 1-0 gjithkush luhën që shkali të Feronikli atë ditë. Sepse mas disa minutave ka marrë edhe kartonin e kuq. Po. Edhe deshe s'deshe, edhe kundërshtari më speqesh. Po dhe thash që u mshel mirë. Jashtë zakonisht mirë, të të taktikisht edhe angazhimi. Por aty, po, i pam dy një penalti e akorduar edhe një tjetër në të cilin gjyqtari nuk e akordon. Të shojmë atë momentin kur Mankenda futet në 16 metrësh, të shojmë a pati kontakt apo jo. Është kjo momenti, Mankenda,
Ishte apo nuk ishte penalti? Do të shohim edhe një herë në gjerim të ngadalësuar, të përsëritur, ase në këto momente ndoshta që vendosin edhe ndeshjen, ishte kontakt apo nuk ishte, si do të thotë, një vlerësim, anden? Nga kjo pozitë, po duket, po duket, po duket, po duket, mundet me pas pak kontakt, mundet me pas pak kontakt, mënyra se si që shporëzohet makenda nuk është simulim, mendimi jem, nuk jam ekspert, po masi veç... Mirë. Po prap se prap mendoj që edhe kjo, edhe penaltia e Fërnikele, të cilë të tashon në vazhdim, janë të leta, po për Fërnikele nuk dha, për Prishtinë nuk dha. Po dyat janë penaltit leta, të cilat në futbolin e Evropian më shtirë se do të bëshin. Po, në më të metër shumë. Si të shtetë, aty rolin kryesor do të alimin të varit. Zotër Bergazi, këto të dy skuadra do të takojnë edhe të martën në kuadrë të Kupës e Kosovës, a do tjetë krejtësisht ndryshe në atakim, loja e të dy ekipeve? Po tash është ndeshje për kupë. Nga se sinimi i Feronikrit është për të mbetur në ligë, ndoshta nuk është edhe vetë kupa. Problemi është që në futbol asë një ndeshje nuk i përngjohen ndeshjes. Kretë ndeshje të dalojnë pe ndeshjes tjetër. Tash, kjo është rast për dy skuadra që ta bleki, po kjo është në Kosovë realisht ku lumën 36 ndeshje kushtimisht. Mas letë jo me dalë në Evropë në përmes kupit, sepse ki shumë ma pak ndeshje se në kampionat. Ta është veç që jetë gjithë në finale, nëse ka lëkë kundër kështarë, hinë në finale dhe një ndeshje nuk dihet asë njerë. Shumë skuadra kështu me ndojnë që është shumë normale, nëse i hubë gjasat për titull. Por, mendoj që do të jetë jashtë zakonisht interesant. Jashtë zakonisht interesant, sepse edhe Feroniklin nuk ka pika me kvalitetin që ka në skuadrë, kam pas edhe ata disa lëshime në rezultate, por nuk është Feronikli skuadër ku Prishtina me ato lojnë atë mira, po ekin këtë humbjen e fundit që mund shkon komatë dhe ta eliminon Feroniklin, sepse Feronikli ka lojtarë shumë e përvojë dhe fundi-fundit Feronikli është... Plus pritet që ti kthehet kapiteni Ladrosi ndeshje me kupën pas lëndimit. Po, Feroniki është... Shkojmë, dhe është e vetëmja rrugë e Feronikelit për medalë në Evropë. Shkojmë të shkojmë edhe ndeshje tjera nga se jam duke shikuar orën. Jemi në cajt notë, edhe pse gjithmonë parashojmë që emisioni qëndror i sportit Arena Sportive të filloj 20.30, kemi filluar 20.52 apo 3 minuta, kështu që dikon një 25 minuta në kam shkuar hujtësaj përket kësaj hapsire ku Arena Sportive është në sendvish të emisioneve. Skena, po, pa dyshim. Shkojmë në tukë. Do vazhdojmë me kronikën nga dueli Besa-Lapi, cila përfundoi me fitoren e Lapit 4-1. Lapi ka deklasuar Besën 4-1 në ndeshjen e zhvilluar në Brestovik të pesë. Lapianët e startuan takimin në mënyrën më të mirë duke shënuar me Don Sadriun pas asistit nga Peposhi, qysh në minutën e dytë. Në minutën e 19, Besa pati mundësi të artë të barazoj pas këtij gabimi amatores të portierit Qorić, por nuk arriti të shënoj. Një minut më vonë, Angel Hoti e shfrytëzoi krosin e Medianuzit për ta dyfishuar e përsin e mysafirve. Në minutën e 26, Besa e ngushtoi e përsin nga penaltia, kur Tahiri shënoi. Edhe Lapi shënoi nga penaltia në minutën e 58, kur Emini u rrëzua në zonë. Veliu ishte i sakt nga pika e bardhë për ta rikthyer e përsin prej dy golave për Lapin. Veliu pati një tjetër mundësi të mirë në minutën e 72, por nga kjo pozitë gjuan jashtë.
10 minuta para fundit, Llapi e organizon aksionin më të bukur të ndeshjes, nga i cili Arbnor Ramadani shënoi për rezultatin final, Besa 1, Llapi 4. Ishte kjo njoftore pritshme e Llapit. Tani do të ndjekim edhe kronikën të cilën e paralajmërua më herët në mes të Drenicës dhe Arbëris, dy skuadrave që po rrezikojnë rënje nga elita. Takim qohu, këtë qohu mbyll baras 1-1. Drenica ka barazuar edhe këtë gjiro duke humbur pikë në stadiumin e vetë kundër Arbëris në ndeshjen që përfundoi 1-1. Vendasit shënuan të parët në minutën e 32, kur pas këti korneri Azem Bejta kthen topin në loj dhe Eglantin Gjoni gjindet më së miri për të shënuar për 1-0. Arbëria rrezikoi për herë të parë në minutën e 59, kur braziliani Marcelo Santos gjuan drejt në portierin Vendas. Në anën tjetër, një minutë më vonë, Baton Zabërgja gjuan jashtë portës nga kjo pozitë. 9 minuta para fundit të takimit, Çlirim Kashtanjeva e barazoi rezultatin pas 2 tentimeve. Der në fund të takimit edhe një rast për Vendasit, kur Donald Rapo gjuan jashtë portës. Undan pikët në Skënderaj, Zoti Prekazi, pas këtij barazimi, a mendon që Drenica mbetet skuadra e cila vërtet po rrezikon rënje nga elita? Po vetë fakti, besës, e cila po vetë fakti tabelë që është e parafundit tregon ato që e thatë ju. Por realisht ka shumë ndeshje, kualitetin Kosovë për shumë skuadrave është jashtëzakonisht i vogël, sepse na duhet realiteti me vonë, Kosovë është rivaliteti jashtëzakonisht i madh. E kur është rivaliteti, është kjo që po e thom unë, nuk ka shumë dallim në kualitet edhe në lojë skuadrë për skuadrës, që më një skuadrë me dominu një skuadrën tjetër, tregojnë edhe rezultatet. Por një pikë e Arbëris mendoj që është jashtëzakonisht e madhe për këtë skuadër, asaj përket edhe Drenica, Arbëris, Llapit, krejt skuadër këtu që ka janë, të them, adi kushtimisht Gjilani, Trepqa, 89, ka bot pika, kanë me luftu dere gjiron e fundit, sepse tash në sidomos të dy gjirot, gjitha këto skuadra kanë punë me pjesën e nërë tabelës. Ti dush me metë në li, kushtimisht me luftu, o shpështire dhe këto skuadrat në Aldrita, Balkani, Prishtina me pas punë me skuadrat të Kosovë. Unë e këndeshën se këm pa, mirë po Arbërin, ndeshe që i këm përcjel gjatë këti vitit, mu më kalon për shtype pozitive me disa ndeshe. Shumë shpesh ndeshe kanë hu në fund, edhe për kupjen ra në fund, por ka lojtarë të mirë. Mirë po është një rikëthim i Arbërisë, pas ati rezultatit të lartë, pas asaj humbjet të lartë që e pësuan, dhe shkon me Drenicën në barazan 1-1. Po, për që janë dy skuadrat... Barabarta. Barabarta. Po, jo, orë... Jo, dalime me Balkanin është i mapë. Po, pajtona që për një humbje... Me që dhe te, për një humbje... Po, në rejtë është. Duhet mu... Mirë, po, kjo javë që vjen mund tjetë vendimtare... Po, duhet mu këthi ekipa. Pajtona më gjarë zara në Drenicë ti me marë një pikë... 6-2 ishtë më duke. Somerancë, po rezultati i thellë, edhe me këndel ekipën, kjo është diçka pozitive, edhe e ka treguar Arbëria. Po unë po them, ato që ka kumpohen në Arbërin, Arbëria më kalon për shtypje që din me lujtë futbol. Ka lojtarë mesin e ty vërë. Problemi i saj është fusha, shkon herë në Podijer, po, ajo është, herë në faktikisht mysafire, fushën e Kjekut, herë shkon në Ferizaj, dhe thëtë, kjo është problemi i këtyre skuadrave të vogla, të cilat vinë nga një ambient i vogël. Sigurisht, edhe këto pëtëm nuk ka pikë, qëfar loj ka të regu me siguri pajtona këto që e thartë jo që kjo ndikon edhe rezultate edhe në ekipë edhe të lojtarë. Shumë udhtime, edhe kur ta ndini qdo tri ditë, ata e në lojtarë dhe asë njënë, ndoshta së Shtarbërisë, ato për qyteteve tjera, udhtime, qdo ditë, qdo tri ditë, ka edhe kjo rëndësi shumë të madhe.
Por mendimi im është që arbitrim kalon këtë vit për shtypje me disa lojna kogja të pëlqishme. Po. Unë shumë shkurt pasi që edhe nuk kemi kohë, Besa Ferronikeli, javën e ardhshme pritet fitore Ferronikeli që do të ketë 34 pikë. Do thotë 8 pikë më shumë se Drenica, e cila i shkon Dritës, nëse humb o fjala. Derisa është duke folur po, Andini, shkojmë dhe, me tabelin dhe rezultatet. Dhe Arbëria, e cila ka 27 pikë, i shkon Llapit. Nëse Llapi e mposht, që është në formë Llapi, atër shkon 6 pikë e përsi, e tash vinë ndeshjet e Arbërisë dhe Drenicës me skuadrat e pjesës të aprëme tabelës, ku do të ketë shumë të lashe për të nxjerr pikë. Andaj ja, unë mendoj, tabelën, jemi po, duke parë tabelën. Andaj unë mendoj që deri në fund të edicionit sa i përket kësaj pjesës të poshtme tabelës, Arbëria dhe Drenica do të luftojnë për këtë vendin e barazhit, edhe prapse prapë i hap normalisht një përparësi Drenicës, për shkak se ka përvojë në Superligën tonë, është bashkë me Prishtinën dy të vetmet që kur nuk kanë ra. Do thotë Arbëria me pak përvojë në Superligë do të shkojnë fantastike për këtë klub nëse merr në barazh. Të cilat të zhvillohen, do të shohim pra për ato që foli edhe vet Andini. Kemi Drita Drenica, Trepsha 89 pret Ballkanin, Prishtina pret Gjilanin, Arbëria uston te Llapi dhe ndeshja e fundit Besa Ferronikeli. Përveç këtij rezultati, përveç këtij takimi të fundit, rezultati dihet nga se Ferronikeli nuk do ta lëshoj rastin për ta mposhtur Besën, ndërkaq që ndeshjet e tjera do të jenë interesante. Interesimi nuk i dihet kur kemi parasysh atë ndeshjen Drenica Besa. Po, rezultati ishte një pikë e gjemë të ri, kanë dëshirë. Po, kanë motiv. Nuk i di të futbol kur, po. Ferronikeli pas fitores me Prishtinën ka motiv shtesë. Po, e kiti ndeshën para fundit këtu në lakë. Drenica ka odhesh dhe fund 3-1. Po, po. E ka qenë një ndeshën më mirë, ndoshtë allë ndeshën më mirë këtë edicioni që shka shku. Edhe unë e pajtona, ati në ndeshën. Pas asaj ndeshën vjen një barazim jo i pritur i Drenicës. Kam përcjellur këto rrjetet sociale, ka shumë ankesa për trajnerin Devolli, për këto rezultate Drenica nuk e ka pritur që të jetë në këtë pozicion ku e rrezikon në mbetjen në Superligë. Po, ai mirë nisi, po vështirë se do të habitis. Po. Popullorçe. Ka gjasa që ai të ndroj. Jo, nuk e besoj. Ndoshta gjithçka mund të ndodhë, por duket se drejtmetan janë të kënaqur edhe në kryesi të klubit me të sepse ende nuk ka përfunduar asgjë. Po, pritet gjithçka të deri në fund. Ti falenderojmë. Pa tjetër që po shumë shpejt, po e mirë shkon shumë shpejt, ju më falenderoj shumë që eshe të sonte me ne, po shpesoj që do të kemi sërish bashk, na presim javë të sonta. Andin, ti shpesh në të pozicionin që fare ke pas sonte. Por shikuesit e radio televizion Kosovës gjithmonë. Po, falenderit shumë. Falenderit. Tani shkojmë me? Shkojmë me tabelën e ligës së parë. Apo me rezultatet dhe tabelën? Pa tjetër që po me rezultatet e javës së 19 të grupit A. Liria Drenasi 2-0, Istogu Trepqa 1-0, Laznimi Malisheva 0-1, Vushtria Onyx Banja 1-1 dhe A&N Dugagjini 0-1. Renditja tabelare është kjo. Një rezultat cili është ndryshe apo? 3-0 Trepqa pas ka të kumë Istogu, na? A ka hup? 3-0. Nuk disjom një edhe, po... Jo, Istogu në formë. Ne do të shkojmë, ne do të shkojmë me me gjithmonë probleme me po, me tabelat. Mirë, po. Tani më kam dyshime për këto rezultatet, të cilat na vijnë sidoqoftë tjetë. Më mirë të shkojmë te basketbolli. Po. Aty ku ti të pëlqen më shumë. Po. Shkojmë te basketbolli, okay. Ligën e parë A dhe B do të kemi mundësi që herave tjera ti shoshisim më tepër për të parë gjithatë që ka ndodhur në ligën e parë, edhe pse shumë pak hapësirë ju kemi dhënë këtyre ekipeve. Do shkojmë te basketbolli dhe do të ndalemi te ndeshja Trepqa-Prishtina. Prishtina ka mbushur pra Trepqën e me këtë triumf Bardekaltët i kanë kaluar Minatorët në tabelë, ndryshe dhe ndryshe nga edicionet e kaluara, kjo është një ndeshje që po luftohet për mbetje në elitë. Vlen të përmend që kjo është disfata e parë e Trepqës pas 5 fitoreve rresht. Ndjekim kronikën. Po, duke i ditur rrethanat e Federatës së Basketbollit të Kosovës, ma thot mendja që këto ekipet me nam në basketbollin kosovar do të plotësohen me ndonjë ekip tjetër, do të mbesin në ligën elite, nga se vërtet këto ekipe, ndoshta fillimin e kanë pasur jo aq të mirë, megjithatë janë këndellur në ndeshjet e fundit. Njëm kronikën, Trepqa Prishtina.
Kjo është toja e rezultatet, por ne po presim kronikën nga dueli Trepça Sigal Prishtina 80-85. Po na e merrni minutat. Pas dy humbjeve rësht, Golden Eagle Ylli i është kthyer fitoreve duke mposhtur bashkimin me rezultat 81-66 dhe në këtë mënyrë mbetet në gardh të ngushtë për titullin e kampionit. Në tre çerekët e parë, rezultati ishte i ngushtë, derisa për herë të parë e përsia është ngritur në dy shifror në 10 minutën e fundit nga ana e basketbollistëve të Yllit. Erion Kastrati e Mitchell Wilbekin shkëlqyen në këtë duel, duke realizuar nga 21 pikë secili, derisa ndim të madhe patën edhe nga Gill dhe Morand, që së bashku i realizuan 26 pikë. Te bashkimi u dallua me lojë të mirë Christian Lutete me 27 pikë e 8 kërcime, por që ishte e pamjaftueshme pasi nuk ishte mbështetje të madhe nga bashkëlojtarët e tjerë. Kjo ishte ndeshja dytë e trajnerit kroat Franco Strelle në krye të arpagjykëve dhe disfata e dytë duke mbetur në mes të tabelës me 10 fitore e 13 disfata. Në gjirën e radhës, Ylli takohet me Trepçën, ndërsa bashkimi këndellje do të kërkoj për ball vllaznimit. Prishtina e ka mposhtur Trepçën në derbin e zjarrit, i cili këtë vit për dallim nga e kaluara, po zhvillohet për të mbetur në elitë. Me këtë triumf, skuadra nga kryeqyteti i ka kaluar minatorët në tabelë dhe deri në fund do të luftojnë ngusht për të mos u larguar nga elita. Në fakt, Prishtina fitoren e siguroi në 21 sekundat e fundit të takimit, kur e përsin në rezultat prej 5 pikëve dhe më pas në kone mbetur me lojë të mirë ekipore dhe mbrojtje efikase, arritën të paralizojnë aksionet e Trepçës. Në fakt, Prishtina gjatë kohës kishte e përsi në rezultat, por jo të lartë për të ndier komod, pasi që zetarët gjithmonë ishën në ndjekje të afërt. Më të spikaturit në këtë duel të Prishtina, ishin dyshja Johnson me 29 pik e 9 kërcime dhe Mac me 21 sosh, dërsa të Trepça nuk mjaftoj loja e mire dyshës Hajrizi Koljevic. Disfata për Trepçën ishte e para pas seris prej 5 ndeshjeve me fiture, ndërsa për Kaltër e Bardhët ishte fitoria e dytë nga paq ndeshje sa u hiqën nga trajneri Ljupço Malinkov. Prishtina javën e ardhshme e pretrau vecin, derisa Trepça i shkon Yllit. Tani? Rezultatet? Tani rezultatet e javës e 23 në kuadrë të elitës e basketbolit Kosovar. Trepça Sigal Prishtina 80-85, bashkimi Yllit 66-81, Rahoveci Peja 79-59, Ponte Prizreni Vllaznimi 93-83. Derisa renditja tabelare është kjo, prin Ponte Prizreni me 39 pik, një pik më pak ka Ylli, 37 pika Rahoveci, Peja 35, Bashkimi 33, Prishtina 32, po e cako edhe Trepça, ndërsa Vllaznimi ndodhet i teti me 30 pik. Qitet e javës e ardhshme janë këtu, Vllaznimi Bashkimi, Sigal Prishtina, Rahoveci, Peja Ponte Prizreni dhe Golden Eagle Ylli Trepça. Me nguti, me vrapim, edhe më drejt e fundi i emisionin qendror të sportit Arena Sportive. Uroj që të kemi më tepër hapësirë programore për t'i dhënë të gjitha informacionet që janë në interes të shikuesit të Radio Televizionit të Kosovës. Kam mbetur? E sportin ndërkombëtar e përgatitur nga Guardian Grantulli, janë ndeshjet kryesore të ligave evropiane, me këtë kronik cilën edhe e mbyllim këtë edicion të Arenës Sportive. Dhe në takimin tonë të radhës, mirëmbëçi.